Ne do të kemi një komunikim me ish ushtarin e UÇK-s, zotin Meçan Zotaj, e kemi atë në një komunikim Skype për të diskutuar pikërisht për atë që është duke ndodhur në veri të Kosovës. Zoti Meçan Zotaj do të rregoj ndoshta edhe nga eksperjenca e tij se çfarë pritet të ndodhë ndoshta edhe një gjykim për të gjitha deklaratat që kanë ndalë, qoftë nga ana e Shqipërisë, qoftë nga mënyra si ne jemi duke interpretuar, qoftë nga ana e ndërkombëtarëve, gjithçka që ai mendon. Zoti Zotaj, mirëmëngjes, faleminderit që jeni në panorama e mëngjesit. Mirëmëngjes. E para njerë, veshja që në ka fantastike. Shumë faleminderit për këtë dukje të këndshme në programin e mëngjesit. Zoti Zotaj, ish ushtari UÇK-s, me një eksperiencë as pak të këndshme, keni kujtime drithëruese nga gjithçka që keni kaluar, si ishin zhvillimet në veriun e Kosovës? Veshja është e detyrueshme në kohë dhe sotme, faktikisht. Mirë do ishte të vishë e një rast të përvjetorit në një betejë të sukseshme, mirë po tash jemi në një kohë po thuaj një jashtëzakonshme, një të mirë, dhe ushtria e Kosovës është në gjendje gatishmërie për shkak të situatës në veri. Bashkë me ta, në mënyrë vullnetare, jemi ne veteranët e ushtrisë qytetare të Kosovës. I bashkoheni sërish Kosovës. Urdra? I bashkoheni sërish Kosovës. Gjithmonë. Deri në fund jetës tonë. Situata në veriun e Kosovës është jashtëzakonisht e rëndë. Ashtu si e kanë interpretuar dhe gjitha mediat dhe ashtu si e kanë parë gjithë bota tashmë. Koordinimi politikës të jashtë me ruse, me politikën serbe, ashtu si janë deklaruar haptas që do të koordinojnë çdo lëvizje, është duke u vënë në funksion. Serbia si një satelit rus po mundohet të shpërndajë konfliktin tash në Ballkan, ashtu si është munduar rregullisht dhe si ka bërë masakra dhe gjenocide, sidomos prej viteve 90-a, mos të kalojmë në prej viteve 1875 e në vazhdimësi. Mirë po, neve nuk po balavaqohemi vetëm me Serbinë, faktikisht, si shtetë. Po? Por një luftë barazë sa me serbët e kemi edhe me një pjesë të analistëve ande dhe kënej dini që i argosën në çdo emision duke a bërë argatin Serbisë dhe duke vanë në dilemë edhe faktorin ndërkombëtar se çfarë duan shqiptarët në të vërtetë. Faktikisht, si keni parë ju këto deklarata, zoti Zotaj, çfarë duan vërtet të shqiptarët? Po, çfarë duan vërtet shqiptarët e Kosovës dhe flet qeveria e Kosovës? Ata që, sepse shqiptarët kanë votuar dhe ata që përfaqësojnë shqiptarët janë në qeveri. Ndërsa pjesa tjetër që mendon vetëm për copën, nuk mendon për atë vend, ata dalin, kanë arritur të kenë qasje në televizionet të ndryshme, në media, dhe dikush për hatër të partis, dikush për qorbën e prishur të Rusis dhe të Serbis, dalin dhe vjelin vrerë, pandër prerë, kunder veprime dhe kunder sovranitetit Kosovës, dikush nga qorba dhe dikush nga verberia politike, por nuk na mjaftoj vetëm të aktu, për fat të keq tonin, dalin dhe disa andej drinit, pra po flasë për në Shqipërinë londineze, me analiza të stisura kryesisht nga shërbimet serbe dhe greke, sepse aty e dim që ka një shtrirje bukur të fortë Greqia, dalin dhe na bojnë barriera duke me të vërtet duke vënë në dyshje se si jemi ne të gatshëm të sillemi. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një mik i përhershëm dhe i domosdoshëm i gjithë kombit shqiptar, po edhe Shtetet Evropiane tash duke si kur janë vënë në një dilemë me cilin bindje, me cilin krah të shqiptarve do të mbështetën. Është e qartë që ata duan qetësi, por ne duam më shumë se gjithë ata qetësi. Ne duam lirinë, ne duam paqen, ne duam jetën. Por jo duke vënë në pikpyetje sovranitetin dhe ekzistencën e Republikës tonë demokratike nga një grup vandalistësh serb, nga një grup kriminerësh dhe nga specials, policia speciale e Serbisë, e cila vjen e maskuar dhe ushtron presion edhe mbi forcat e NATO-s, edhe mbi policinë tonë dhe mbi qeverinë tonë.
Kemi përball një situatë dhune, një situatë krimi, një situatë e cila është e bardha mbi të zezë. Nga ana tjetër, kemi deklaratat e ndërkombëtare të cilat fajsojnë Kosovën, liderat e Kosovës, për mënyrën si kanë menaxhuar futjen e kryetarëve të komunave, ndoshta duhet ishte lajmëruar sipas tyre, duhet ishte saktësuar dita, mënyra se si ata do të ushtronin funksionin, deri aty kanë shkuar sa që kanë thënë se mund të punojnë online në këto komuna. Si keni parë këto deklarata? Këto deklarata janë, për ne janë shumë të papranueshme, ata i kanë njohur zgjedhjet në veri, sepse aty është zgjedhjet në mbajtë në mënyrë demokratike dhe të gjithë qytetarët kanë pas të drejtë të votojnë. Ata që nuk kanë votuar, kanë shprehur po ashtu të drejtën e tyre mos të votojnë, dhe qëndrimi i ndërkombëtarëve duke thënë se mund ta mbajnë punën online apo diçka tjetër, këto ndodhi në kushte të jashtëzakonshme, sikur ka ndodhur rasti i Covidit ose rasti i mos funksionimit të shtetit. Ndërkombëtarët duhet të luftojnë që Kosova, ose të paktën duhet ta përkrahin që Kosova të funksionojnë minimumi si shtetet e tyre të konsoliduara që i kanë në qoftë në Evropë, qoftë në Amerikë. Ata janë thjellë, një pjesë e tyre janë thjellë, sidomos Von Cameron është sjellë në mënyrë tepër arrogante ndaj policëve të anë, ndaj njerëzve që kryenin thjesht detyrën e tyre, në mënyrën më profesionale të mundshme. Me lafë, mënyra se si ajo i drejtohet, tregon hapas edhe pozitën e saj, edhe ndikimin e saj, e rrethuar nga disa bandit sërb, ajo shkonde dhe ju thoshte policëve kush dreqin ju pruri këtu. Nuk ishte një gjuhë absolutisht diplomatike as e kulturuar. E saj, por si do të jetë, ne e kuptojmë pak a shumë pozitën e tyre, dhe ne tashmë që 2000 vjet mund të them, edhe historikisht, edhe në kohën e sot, me jemi mësuar se për shkir të paqes dhe të rahatisë të tyre dhe të rrogave të majme që ata i marrin kryesisht nga intervenimet dhe nga qasja e tyre në Kosovën tonë, ndoshta ju duhet gjithmonë që të jetë një kohë agonie që të vazhdoj. Ju e tha, zoti Zotaj, që lufta e vandalve, personave të cilët kanë zgjedhur të protestojnë në formë të dhunshme në veri të Kosovës, a është kjo një protest nga vandalët, nga personat pa përgjeshëm që lidhur me mësimet e tyre kanë filluar që të bëjnë reagime të tilla, apo është diçka politike, më tej se sa një protest vandalësh dhe personash të dhunshëm? E gjitha është politike. E gjitha është organizuar nga Beogradi. Edhe vetë sërbët e veriut, po mendoj populli thjesht, është në zorë dhe është i terrorizuar nga lista kriminale sërbe e organizuar nga Beogradi, nga pasarësit e Slobodan Miloševićit, nga ministrat dhe bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, Vučić, Dačić, Vulin, nga lista sërbe cila vrau një nga liderët e sërbëve të veriut, zotin Ivanović, dhe ajo ka qenë faktikisht një vrasje kriminelësh mes vete, sepse ata të gjithë kanë qenë pjesë e spastrimit etnik të shqiptarëve nga veriu. Mos ta harrojmë se mbas luftës ata larguan mbi 11.000 shqiptarë dhe vranë 22 të tillë për të ardhur në këtë pjesë që janë sot në këtë pozitë dhe për të thënë se ata kryetarët votuan nga 3%. Sepse nuk kanë lënë shqiptar me ndihmën e këforit francez. Nga mënyra se si ju jeni duke parë të gjithë dinamikën e ngjarjes, si mendoni që do të shkojë situata? Unë mendoj se Kosova është në rrugë të drejtë për të vendosur sovranitetin e saj dhe për herë të parë, prej mbas luftës deri tani, aty është ndjerë prezenca dhe fuqia e shtetit për të shtrirë sovranitetin e ti në mënyrë të drejt për drejt, sepse në fundit policia nuk është në banesat privatet qytetarve, po është në banesat shtetërore. Dhe banesat shtetërore, si në çdo shtet tjetër, do të kontrollohen dhe do të udhëhiqen nga shteti. Ajo që më vjen shumë çudi, jashtëzakonisht çudi, është intervista e kryeministrit shqiptar, zotit Edi Rama. Jam impresionuar shpesher nga intervistat jashtëzakonisht të paqëndrueshme
Një kryeministër që është jashtëzakonisht inferior kashi Serbisë dhe Greqisë, bashkërënditet me shtetet të cilat kërkojnë që Kosova mos të shtrinjë në mënyrën e të rregullt sovranitetin e saj në veri, ndërkohë që para disa muajsh u qua në një mënyrë histerike para krejt Evropës dhe ndoshta dhe rrezikoi marrëdhëniet e Shqipërisë për një person të vetëm. Pra një kryeministër që quhet me histeri para Bashkimit Evropian për të mbrojtur një person dhe shohet me një përulje të madhe, bashkohet me njerëzit me zëra të cilët kërkojnë që të ndërpritet sovraniteti i Kosovës në veri, është e tmerrshme, sinqerisht nuk e kuptojmë asnjëherë qëndrimin politik të atij njeriu karshi i Kosovës. Një njeri që ndërkohë që Serbia dihet shumë mirë se si e trajton Kosovën edhe në kushtetutën e saj, kërkonte Open Ballkanin dhe sot lufton akoma që mos të shtrihet sovraniteti i Kosovës duke u bashkangjitur zërave në mënyrë jashtëzakonisht servile dhe nuk e të paspjegueshme, është jashtëzakonisht e paspjegueshme. Gjithsesi, duhet të bëjmë një dallim të vogël për mos të marrë keq kjo kritike imja. Po flasim për politikën shqiptare. Sepse populli i Shqipërisë dhe populli i Kosovës ka një kimi jashtëzakonisht të fortë vllazërore dhe kjo është dëshmuar edhe gjatë luftës edhe gjatë vështirësive natyrore në Shqipëri, qoftë tërmetit, qoftë të tjerave. Por politika e Shqipërisë sistematikisht, unë jam i lindur dhe i rritur në Shqipëri, nuk flas si shqiptar i Kosovës. Flas si veteran lufte dhe si një qytetar i lindur dhe i rritur në Shqipëri. Politika e Shqipërisë jashtëzakonisht ka qenë e paqëndrueshme dhe jo e rregullt ndaj shtetit të Kosovës. Nga ana tjetër shohim një Albin Kurti i cili nuk i trembet asgjoje për nacionalitetin e vendit. Albin Kurti mund të gjykohet nga ata që e duajnë shtetin përmes politikës, pra përmes partisë, jo si atë, por gjithmonë jap mendimin tim personal. Ai po mundohet të vendosi pikat mbi i të shtetit të Kosovës. Faktikisht për mua personalisht dhe për një pjesë bukur të madhe të njerëzve të cilët e duan atë dheun pa parti, Albin Kurti është njeriu që neve na ka munguar prej luftës deri tani për të vendosur politikat e drejta të Kosovës aty ku e kanë vend. A mendon që do të ketë një tërheqje për shkak të presioneve ndërkombëtare Albin Kurti në këtë betejë? Ditën e djeshme kemi pasur edhe komunikime të tjera. Gjykuës të ndryshëm apo opinionistë të ndryshëm kanë thënë që kryetarët e komunave ndoshta përkohësisht do të tërhiqen nga veriu i Kosovës, më pas të rikthehen sërish derisa të normalizohet situata. Duhet ndodhë një gjë e tillë në këtë pikë që ne jemi? Nëse do të tërhiqen, nëse do të jetë një tërheqje taktike e koordinuar me miqtë tanë ndërkombëtar, pra me aleatë, me bashkëpunëtorët tanë, mund të ndodhë. Po. Mund të ndodhë, po jo tërheqje definitive. Pra nëse bashkëpunëtorët tanë kërkojnë që të japin pak hapësirë qoftë për të negociuar, qoftë për të biseduar, atëherë mund të ndodhi, por asnjëherë nuk besoj dhe nuk mendoj se do të ndodhë tërheqja definitive. Ne kemi parë këto 23 vjetë, 24 vjetë, se si kam funksionuar çfryrja e tensioneve kryesisht nga bandat e organizuara serbe, dhe mund të përdoret e njëjta taktikë që mund të ketë një tërheqje, edhe pse gjatë këtyre 2 ditëve, 3 ditëve protest, pothuajse janë identifikuar pjesa dërmuese e protestuesve të cilët nuk janë banor vendas të Mitrovicës. Janë tutorët sërb dhe rus të cilët vinë në Mitrovicë, vandalizojnë më spari popullin sërb dhe mundohen që të kryojnë tensione me shtetin e Kosovës. E qartë. Zoti Zota, jonë falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë, për gjithë shkaj që ju ndatë me ne dhe për gatishmërinë që keni, ashtu si kurse ju e pranuat vetë që në fillim për të bashkuar Kosovës nësa jo ka nevoj për ndihmën tuaj. Faleminderit, vlen të ceket edhe një tjetër po? Rast, nëse
kam ko. Gjatë këtyre ditve ka 10 radiem dhe burra nga Shqipëria të cilët më njohin dhe më kanë thirrur se janë të gatshëm që të vinë në çdo kohë që të bashkangjiten Kosovës në rast të një shpërthimi të ndonjë lufte ose të ndonjë konflikti të pa dëshirushëm nga ana jonë, për të imponuar. E qartë. Edhe të ju të regoj dhe të tjerëve ju të regoj se Kosova tash ka shtet dhe se cili shqiptar vullnet mirë për të mbrojtur teritoret tona në çdo cep të adhevët, duhet të presi vendimin e qeverisë të Kosovës dhe të institucioneve të Kosovës në rast se ne në një të ardhme do të detyrohemi të bashkëngjitemi ushtrisë në formë vullnetare, atëherë çdo gjë do të jetë publike dhe do të merret vesh. Deri atëherë ne jemi të gatshëm dhe jemi në gjendje gatishmërie që Kosovës të bashkëngjitemi në konfliktin e ardhshëm me Serbinë nëse ata na imponojnë dhe na detyrojnë ashtu si pretendojnë. E qartë, zoti Zolla, ju falenderoj shumë që të kisha në këtë mëngjes. Faleminderit. Ndërsa ora është në 7:55 minuta, sot është dita ndërkombëtare botërore pa duhan. Një nga problematikat më të mëdhaja, pa çka se reklamat edhe në paketat e cigareve janë që kanë pasojë negative në shëndet e tjerë e tjerë, njerëzit janë pjesë e një reklame tashmë për vitesh, e cila ndikon apo jo në mendsinë e tyre, ata e përdorin dhe e konsumojnë duhanin. Çfarë ndodh më shkrive tona, pas pak unë do të kem kënaqësinë të kem në studio mjekun pneumolog Ardian Jorgji për të diskutuar pikërisht për pastrimin e thellë të mushkurisë. Rikthehemi pas pak në studio.